Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Fan Club edhe për këtë të djel. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit shumë publikut për Duar Trokitjet, jeni shumë të mirë gjithmonë. E po që na merr malli për Fan Clubin, ë? Ina dhe Ronaldo, përshëndetje. Dukeni shumë bukur sot, që të dy. Ndërkohë, nëse flasim për shtëpinë më të famshme në Shqipëri dhe për lojën, ajo vjen e bëhet më e nxehtë, dinamika ndryshon nga momenti në moment. Fationi ka zgjedhur që ta ndërpresë eksperiencën e tij në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, nëse ka bërë një vendim të zgjuar ose të nxituar, ne do ta diskutojmë pas pak edhe me të. Ndërkohë, dy hyrje të reja brenda asaj shtëpie, një ish finalist dhe një ish fitues. Se sa do të ndryshojnë dinamikat e lojës, kjo vlen për tu parë. Ka nisur të përfliten edhe finalistët e Big Brother, edhe pse duhet thënë sigurisht është ende herët edhe gjërat mund të ndryshojnë nga momenti në moment, por ne i kemi pyetur edhe qytetarët se cilët pëlqejnë ata. Kështu që do ndjekim këtë vox pop me intervista nga qytetarët dhe do t'i diskutojmë sigurisht me Inën dhe Ronaldon këtu në studio pas pak. Kush ju pëlqen më shumë në Big Brother? Danedi. Donaldi. Ne jemi binjak, çdo gjë e bëjmë njësoj. Romeo. Romeo mos harro, Romeo. Romeo. Juli, është mish ka thot ka talent, të çon kushtet. Romeo, pëlqen loja që bën. Duket më i drejt, shumë i drejt. Romeo, më ja hoksha zemrën. Romeo, ti je më mirë domethënë të gjitha ti. Ilnisa. Po dhe Egla nuk është keq. Juldeta. Pse të pëlqen Juldeta? Është artist më i mirë. Romeo, edhe shumë i mirë edhe në lojë. Romeo, jam me Romeo. Kush të pëlqen më shumë në Big Brother? Kur zhvishet lakuriq fare. Kush mendon ti se zhvishet lakuriq fare aty? Po lakuriq dalin aty. Bile unë do përpozojë një Big Brother që dalin fare. Romeos. A i më pëlqen. Po me Heidin të pëlqen Romeo? Mirë dhe jo mirisht. Mendon se janë kështu ndjenja reale? Pëlqime reale? Ta shetin vetë ata, nuk e di, po që mirë. Personazh që ti mendon se duhet dalë sa më shpejt nga shtëpia e Big Brother? Do thoja Vesa për shumë. Ajo Eriola. Meriton. Pse meritoni? Çfarë nuk të pëlqen tek meritoni? Shumë gjë, më duket si tip mashtrues. Roza është, s'm pëlqen fare Roza. Roza nuk më pëlqen fare. Edhe pse e ka lojën e mirë nuk më pëlqen. Tjetër ndryshe ka qenë i vllain, tjetër tip ka ky. I vllai ta jepte përgjigjen tak. Ky Lok më. Ti nuk di të flasësh. Loja e kujt banorit nuk të pëlqen? Në fakt janë shumë. E Rozës, shumë arrogant, i ka gjitha gjërat tek shija mbrenda. Këto romanca që janë krijuar brenda shtëpisë, beson? Më shumë besoj tek Romeo se tek Edit, më duket më e vërtet. Nuk i besoj fare. Fare. Dishi. Ke pikasur tani për shkakun kush mund të jetë fituesi? Është ajo angleze. Francesca. Mendon se ajo do e fitoj? Po, ajo është e sigurt në lojën e saj. Romeo. Mendoj se Juli ka për shkup finale. Sapo ndoqëm intervistat me qytetarët, por në fakt, kam një lajmërim që brenda shtëpisë së Big Brother në fakt po ndodh diçka, po gjithsesi përpara se të qartësohem edhe unë me këtë pjesë dhe regjia të më komunikojë më tej, shpejt e shpejt Ina dhe Ronaldo më komentonin ndoshta atë çka dëgjuat në intervistë nga qytetarët, ndoshta edhe për hyrjet e reja që ka pasur. Përveç se kam frikë nga ai gjyshi që do të shohë njerëz lakuriq, që nuk ishte shumë për të qeshur për shihet e mia, e pritshme pak a shumë mendimet e qytetarëve, mendoj që personazhe më populist pëlqen më shumë, të paktën edhe duke referuar edhe moshave dhe përgjigjeve që kanë kthyer. Kështu ishte brenda prishmërive të mia. E prisje që Romeo të përmendej ashtu? Aq shumë ndjes Ina dhe Ronaldo? Po, e prisja. E prisja patjetër përveç faktit që Donaldi tashmë e ka shtruar rrugën për Romeon dhe njerëzit kanë qenë shumë të lidhur me Donaldin dhe është pak e vështirë që ti ndash të dy se janë binjak, kështu që e prisja. Ronaldo për ty? E pritshme, unë kam të njëjtën eksperiencë për ditëshmëri, kur shkoj blej diçka apo konsumoj diçka dhe vajzat e reja vdesin për Romeon, pra ai e ka këtë target grupin që vajzat e duan shumë. Opinionet lezetshme, vjen mirë që i përfshit, sepse në fund ditës është publiku që e bën pjesë më të madhe të lojës me votat e tyre. Po ndërkohë me hyrjet e reja në shtëpi, çfarë prisni, si shihni? Asgjë, me thënë drejtën, nuk është se presë në gjë të madhe, ashtu si që... Se kishte deklarata të forta, pra në intervistat që kanë dhënë për parë, se që në shtëpi në Fan Clubin. Janë futur shumë kështu, duke bërë show edhe në Prime. Kurse unë presë të ndrojnë dinamikat e lojës. Më vjen mirë për jetë mirë, më vjen mirë për jetë mirë, në fakt që para disa vitesh u bëj famshëm nga topi, fitoj disa lek nga eksperiencën në top, e mohoj topin për disa kohë dhe
kuptoj në kohë që pa topin jetë mirë më të shëtish një top që nuk e gjuan as kur, shu që bëhet qefi për këtë. E kuptoj, do t'i diskutojmë që të gjitha edhe pas pak, ndërkohë do të ndjekim një klip tjetër, sepse në këtë pjesë do të ndalemi tek një banor i shtëpisë absolutisht, i cili është Meritoni. Kemi diskutuar për të edhe një javë më parë këtu në Fan Club, po do të ndalemi përsëri pasi vllai i tij Rinori do të jetë pjesë e Fan Club në panelin e të ftuarve, sigurisht deklarata, komenti i stresit, po dhe loja e tij dhe raporti që ka brenda shtëpisë me Ilnisën, ndjekim klipin dhe diskutojmë pas në studio dhe me të ftuarit. Na këna pon kohë dhe të lojës, po gjithë shka është okej, okay, mirë. Në shumë i mirë individualisht, ne të vazhdojnë lojën kaqë. Ato ma ka mërzit i kush për me. Po me ndi shumë asë zëtosh në për të po në Rinori nuk e njohë, po me ndi se të njohë kjo. Po në të 30 dhe vetë. Rinori të regoj sa gjera dje, po nga ky mesazhi i Rinorit, kush humbet më shumë në këtë gjë, nga qip? Unë gjëra që bëj edhe që them nuk i them asë nga vëmëndja, a kupton, janë të vërteta edhe kaq. Mbaj përgjegjësi për gjëra që unë them. Kjo ka gati 5-6 vite më nuk të bëm. E besoj. Nuk del kot një njeri ka hiqi tak edhe thot dëgjo se ti kshu nuk është. Po prezantoj dhe të ftuarit për të pjesë të parë, Rinor Mjekiqi, vllai i Meritonit. Përshëndetje, mirëserdhe. Arber Zeka, gazetar dhe fitues i Big Brother 5. Unë i dalit shkolli, gazetare, dhe mund të themi që ndoshta nuk jem bështetësja më e madhe Meritonit në këtë loja, apo jo? Po do duhet që ta nisim me Merinori, duke qenë se je i vllai i Meritonit, edhe absolutisht i shikoni gjërat edhe nga ana familjare, si ndiheni, do ta nisim pikërisht me deklaratën e Dario Dokos, që është diskutuar seksualiteti i Meritonit, do doja të dija se si jeni ndjerë ju, ti si vllai dhe absolutisht dhe familja juaj. Faktikisht jemi ndje shumë keq për atë deklaratë të tillë. Për sa për këtë deklaratë të tillë nuk kam çka më shtuon e shumë, për vetë se do të ketë padi për se cilin njeri që shpif për gjanat të tilla, por në gjithashtu kumë bisedu me avokat në Prishtinë, edhe do të ketë padi për shpifjet të tilla. Rinor, do të kërkoj ndjes vetëm për pak sekonda, se më lajmëron nga regjia që diçka po ndodh brenda shtëpisë. Edhe do duhet që të ndjekim live pikërisht atë çka po ndodh tani. Ndjes. Ulu. Kim do të lexoj një zarf, ka hyrë një zarf i zi në shtëpi, po të marrim vesh pak më mirë se çfarë po ndodh. I kuq, ndjes. Kuptoj. Pse më pas ka thënë mua. Banor. Vëllai i madh ka një njoftim të rëndësishëm për t'ju dhënë. Liami, sot paradite, është shoqëruar nga institucioni policisë së shtetit për veprime të mëtejshme procedurale në lidhje me një vendim të prokurorisë së Tiranës që e ka dënuar shtetasin Liam Osmani, i cili në përmjet mashtrimit ka përvecuar 17 bileta turistike për në Gjermani dhe nuk ka kryer pagesat për katse. Nga ky moment, Liami nuk është më banor i Big Brother VIP 3. Liami nuk kthehet më pasi do vazhdoj këto procedura. Super djal, por gjithmonë kemi kështu probleme. Të paktën në akuza nuk ishte diçka. Siç po dëgjojmë, Liami nuk është më pjesë e shtëpisë së Big Brother VIP. Mua ndërkohë më është sjellë dhe deklarata që është bërë nga komisariati i policisë, nëse më duhet ta lexoj të paktën që të krijojmë një farë ideje të qartë se çfarë ka ndodhur konkretisht. Shërbimet e komisariatit të policisë numër 3 bën ndalimin e shtetasit Liam Osmani, 44 vjeç, ndërsa ai ndodhej në shtëpinë Big Brother VIP 3. Prokuroria e Tiranës më datë 9/5/2022 ka dërguar urdhrin për ekzekutimin e vendimit penal të datës 23/2/2022 për dënimin e këtij shtetasi me 2 vite e 6 muaj burgim për veprën penale të mashtrimit.
Ky shtetas në vitin 2019 nëpërmjet mashtrimit ka përvetësuar 17 bileta turistike për në Gjermani, për të cilat nuk i ka kryer pagesat përkatëse. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë për veprime të mëtejshme procedurale. Ina, Ronaldo, e di që ndoshta nuk mbetet ndonjë koment i madh për të bërë sepse ka folur komisariati dhe këtë deklaratë, po absolutisht institucioneve, ç'të themi. Kurse do doja që ta mos ta egzagjeronim shumë këtë një herë para. E dyta, mendoj që Liami nuk është se ka qenë i arratisur apo i fshehur për të ndodhur kjo gjë tani në këtë moment në shpinën e Big Brotherit. Dhe përveç këtij fakti dua që ne i dim shumë mirë gjitha sfidat që kanë kaluar gjithë shqiptarët dhe gjithë vështirësitë, nuk do doja kurt paragjykoja, kështu që dua të pres, por mendoj që është një show i panevojshëm pak të nga ana ime. Arbër shoqë që do t'i japësh një koment? Më thuaj. Po, unë është e çuditshme fakti që po besoj që Liami me aeroplan. Kjo është më së sigurt të arrit në aeroportin e Shqipërisë. Që vëzë ka pas një padi edhe është ngrej padi kundrejtina, e këshin arrestu në aeroport. Pa diskutim që po... Po kanë qënë duke parë Big Brotherin dhe ato. Jo, mërë, institucionet tona shtetnore funksionojnë, po më duket më shumë afekt shojit. A i ka ardhur nga Gjermania për Shqipëri? Nikrish, për një vjetë qëndrova në hotel me të u taku më rastisëm, unë isha marrë në fan club, bisedum gjëre gjatë, nuk është se kishtë në e shqetsim t'il, edhe ka mujtë me ndodhë diçka e t'il në kesh kuptim, po më duket shumë e habitshme fakti që ti mundesh atë person me e kuptoj, gjithashtu është publikuar edhe në faqen zyrtare të Top Channel që ai do të jetë pjesë e Big Brother, nuk e dim se pse po ndodh kjo që pikërisht tani. Aeroporti është dogan, edhe figuron gjithçka. Absolutisht figuron çdo gjë edhe nëse do duhet merr një veprim. Është i evidentu, është verifikuar, nuk ka pas ndaj shqetësim prej anës shtetit, kështu që ky arrestim duket më shumë show televiziv. Mos bëj çefi që është futur jamë brenda kësaj shtëpie. Për energjinë që gëzon dhe për personin që e karakterizon. Ju keni qenë së bashku, ti ke fituar. Po më vjen shumë keq, më thonë që nuk pat fat sa herë dhe ku pas pritshmëri shumë të ndaja për ty. Arbër për ta shtensionuar pak situatën se në të tilla situata lehtësisht mund të gabojmë, vlen për të parë se çfarë do ndodh, po mos ndoshta do të fusim ty në Big Brother Arbër se. Jo, se unë. Na doli Liami. Jo, unë po besoj që një histori suksesi nuk fërsëriten shpesh. Po shohim ne çfarë po bën ky profesori që është futur së fundmi, i cili po besoj që ka më në fillim është duhet të mos sharu me veten me publikun, ka deklaru deklarata që realisht janë super të habitshme, jetë mirë e kom fjallën për fitusin edicionit 3, i cili është pronuncu për vite tana që nësa i futet në Big Brother, zhvishet edhe nuk do para publikut shqiptar, nuk e di nëse të e mbaj premtimin. Aman, inshalla nuk e mban se nuk jo, kemi jo, taksirate. Jo, qërë unë e jam, për o asaj që njerës të i respektojnë parimet. Mirë, s'kef të ta përdorësh, unë kam shumë pritshmëri për shumë personalisht. Jo, unë pritshmëri t'i kom zero, ose duhet me sharu... Po pse, sepse ai është një djalë i edukuar, një djalë me argumente, një djalë që shkon debati, një djalë që ka analizë të mirë. Ta sharojmë për opinionin publik. Duket më shumë si një problem, konflikt që keni ju dy me njëri tjetrin. Jo, mos konflikte me to, nuk e njoh. Mirë, konflikt. Unë po flas, jo, ta njohre një tani. Jo, nuk e njoh, një figurë. Konflikt mashkullor, guys measure and dick. Jo, më njoh si personazh, nuk kam qendruar, nuk e kam takuar kurrë një, kështu që nuk më thon që e njoh. Po live keni bër, kështu që nuk është darka dreka keni. Determinon ose demonstron diçka kjo. Për te i kësaj, po besoj që du me ditë njerë ka ndryshu Top Channel produksioni, me sa dijune, edhe asaj që ku mu lëmtu është, po i njëti produksion ka qenë para 2 viteve, është ndru prezentuse. Tane, ka ndryshu produksioni, apo ka ndryshu jetë mire. Duhet me sharu për publikun, pasi që... E dikush është e bukura e Top Channelit që të gjithë njerëzit kënë Top Channel në fund. Duhet marim, unë jem gazetar, duhet marim për qëzësi, për fjallën publiket dhënë. Edhe po besoj edhe sa i përket rastit meritonit, unë kam një. Po, dhe do doja edhe unë arbër ndjes, po që ti rikthem edhe Rinorit, se alam. Për tek saj, do të thotë është personazh me personalitet dyfisht. Unë këta njerëz nuk i kam admiruar kur, besoj që duhesh me qenë i vërtetë në kuptimin që nuk i thym parimet e tuja për ato që je thirrë dhe ki demonstru prej viteve tana, ose më na shpjegon nëse ka ndryshuar produksioni i Top Channel. Unë po besoj që njëjti produksion është, kështu që kemi probleme. Unë njerëz me personalitetin dy fishta nuk i kam admiruar kur. E kuptoj. E kalojmë si ajo. Do të jemi edhe më gjatë bash. Do të presim edhe shohën e martës që çojmë edhe çfarë do të ndodh me gjitha gjërat po dhe me situatën e Liamit. Rinor. Mos më zgjat shumë sa i përket po, që mos më zgjat shumë sa i përket sa. Nisur dhe me komentin pastaj që ka bërë stresi. Stresi ka qenë në fan club dhe ka thënë që e besoj, nuk e di nëse keni komunikuar bashkë. Jo, s'kam komunikuar me askën, por sa i përket kësaj deklarate, dorta 2-3 fjalë, si mos më zgjat shumë kjo temë. Unë e kom biseduar edhe me avokatat janë në Prishtinë, do të ketë padi për secilin që shpif ndaj meritonit edhe do të ngrihet padi për atë dhe për secilin kash nuk duhet të zgjat më shumë. Ina, nëse mundem, fillimisht
përflas tas në cilësin e gazetarit, se besoj që e kam këtë drejt, për derisa që 10 vite, punoj në mediumin publik, ne si gazetar duhet jemi më selektiv në përgjedhjen e deklaratave që dëshirojmë ti vëmë në pahë dhe të diskutojmë mbi ta. Unë nuk e di çka përfaqëson ky njeri që ne duhet mirëm me të dhe diskutojmë mbi deklaratet e ti që mund tjenë, ai besoj që është gënjeshtar patologjik në parim, edhe të rrisim, domethënë tash diskutojmë ne për to, për tek një qartësim të vogël. Jo, për tek, nuk përfaqëson kur gjuaj njëri, nuk ka as për qartësim këtu, nuk përfaqëson kur gjuaj, edhe në pamundësi që tjetri është mbranda izolum, pamundësi për të demantuar dhe për të demasku, domethënë ai ka të drejtën e botës me shpif dhe ne të merrem me të. Për tek kësaj, kjo do të niset në instanca ligjore. Edhe ju prandaj jeni sot. Ndoshta edhe për ta nuk kisha pas dëshirë me fundja njerëz të flasin. Nuk kisha dashur të qenë për këtë pjesë këtu, unë kisha dashur të qenë për diçka tjetër. Për meritonin, për atë që ai përfaqëson, që nuk besoj. Ne do të flasim për lojën e meritonit, për raportin e tij në shtëpinë, do të flasim për çdo gjë, por sigurisht në rend kronologjik do duhet që ta nisim kështu. Më shumë edhe më korrekte do ishte që në headlines-at që hidhen nëpër portale të tjetër, që është i vetmi gazetar shqiptar, i vetmi gazetar për rreth kësaj, shqiptar që ka arrit të thyë mbi 100 milion klikime në emisionet e tina. Po flet për meritonin. Ti po për meritonin. Prandaj është në Big Brother, është zgjedhur. Për tek soi, këto janë titujt kryesor që duhet të fokusohemi ne si gazetarë pasi që të japim kohë të gjithëve. Arbër, profesioni jon është hynor edhe në parim me kohë lumtimin. Vetëm diçka të lutem, se më duhet ta strukturën e fjalës edhe të mendimit këtë. Domethënë të përfshim të gjithë se është edhe Jonida dhe meqense ti the që do duhet të flasim të lojën e meritonit specin. Atëherë do pyesim të Jonidën, duke qenë se ndoshta edhe përfshihem dashur apo padashur te kjo pjesa e titujve që duhet përmendim apo jo. Meritonin e kemi përmendur, e kemi ngritur në piedestal kur ka qenë mundësia për ta bërë këtë, duke i komplimentuar programin, duke i komplimentuar mënyrën se si ai arriti të ngrejë një program të cilin ndoshta fansat e shumë repereve shqiptar kanë dashur ta shohin në një ekran, por ne sot jemi këtu dhe jemi mbledhur për të komentuar për një qasje tjetër të meritonit që është performanca e tij brenda shtëpisë më të famshme të në Shqipëri. Duhet të jemi selektiv si gazetar në çka përfaqëson personin fjalë që nuk e di as emrin, nuk e di. Tani ti arbre le të shfrytëzojmë minutat ashtu siç duhet edhe të flasim pra për lojën e meritonit se arbre do të pas në kohën me teori edhe çdo portal ti arbre di shumë mirë se kur bëhesh që shkruan. Ti e di shumë mirë kur bëhesh pjesë e shtëpisë më të famshme në Shqipëri në Big Brother do përfshihet çfarë do lloj njeriu dhe ti nuk e ndalon dot. Unë më shumë se ka studime të mkam thosur se arbre çfarë ka seksualiteti me klikimet në YouTube. Unë nuk jam të fol për seksualitetin, preferencat të zhvillimit seksual se cilët janë gjetet të tyre. Pikërisht. Edhe ne muim jo me respekt. Ajo është deklaratë e dukshme që nuk isha dash që asnjë nuk do të dashë ndalem të arpër. Le të japim pak momentin e tij edhe minutazhin Rinorit sepse është për profilin e tij. Rinor, çfarë ke dashur të thuash me hyrjen tënde në shtëpinë e famshme të Big Brotherit, por edhe me atë komentin që je shumë mirë individualisht, edhe njëkohësisht edhe të është pyetur nëse do të takosh banor të tjerë, ke thënë jo dhe sigurisht brenda tyre banorve ka qenë edhe Inisa, e cila është në një raport romantik me vllajën tënd. Me atë fjalin individualisht, do më thonë, kom dash me thonë që luaj fort meritonit, sepse e di që mundet, edhe nuk, faktikisht nuk kom dash me ndiku tjerë të aj në lojën e ti. Kështu që e di se mendon që ka ndikuar dikush apo të tjerë në lojën e meritonit? Po nuk ka ndikuar faktikisht, por kum dosht me a theksu që luaj individualisht e di çka mundesh me bëj, di sa i zgjut, edhe sa i strateg në lojë, luaj individualisht kaq. Nuk është që kum mendu për dikon. Ai është edhe në një marrëdhënie me po Jonida, ja tani përpak. Meqense është në një marrëdhënie me Ilnisën, si mendon që ndikon ajo në lojën e meritonit? Dhe si sheh ata të dy së bashku? Meritoni luan vetë, nuk është që ndikon aja shumë në lojnë e ti, edhe për saj përket si i shofone, nuk shof në ajsa në... Që të dyjet vaksinu, edhe për te i kësaj, kjo lojë është kolektive në pamjet parë, por që fund është individuale se fitan vetëm një. Ajo që ka dashë, edhe kemi diskutu me Rinorin gjatë rrugës, është ka dashë me vënu tekstin të kajo që luj vetëm se si do që tjetë në fund fiton vetëm një, unë e shëtë potencialisht njerin nga finalistët që nga këj moment, pse jo që nuk ka loj dyshe këto. Njerin nga ta do e marrë shmimin, kush do që tjetë aji,
Un po besoj që loja, ne si popull jemi të prirur për me pa love stories, kjo love stories se kjo e ka dëshmu prej vitesh, ne jemi të apasionume dhe ma serialave të tërë. Arbër, po bën Ilnisa lojën e Meritonit apo Meritoni lojën e Ilnisës? Nuk mund, në brenda Big Brotherit nuk mundesh me qenë kur komandant edhe nuk e loj shahu. Mu përgjigj konkretisht për të gjithë që po të kjo e stë luta. Më sprit përgjigje për me e me pohem ose mohem. Kush po e bën komandantin më rëndështë fisë? Mendojnë që Ilnisa po bën komandantin jo, Meritonit apo Anaseltës? Jo, Meritoni në dalim për tjerve, pa da është ashtë me glorifiku figurën e tina, për hirtë koreksis, bizoni fan base që është për admirem, është ndoshta prej gazetarët më viral të mundshëm, që njëhet edhe për te kufive shqiptarë, kështu që nuk e shë, kjo lojë në dyshe mundet me funksionu deri me një fasë okay, lojës. Ok, shikoni Meritonin vetëm dhe mendoni që ai mund të bëjë një lojë shumë të mirë individualisht, qartë. Nuk e shë vetëm, qart. Është bashkjetes, nuk e shë vetëm, ata e në tritën që dykë. Arbëri, cemi dhe ne në i laf, apo? Pa tjetër që po. Po, pra, Arbëri thot, unë e shë lojë në dyshe deri në një moment. Deri në qëfar momenti? Mendon pastaj që do shkuputen të dy nga njërë tjetëri dhe do vazhdojnë lojën vetëm? Junida. Ideja është që për mendimin tim, më lini ta bëj edhe undrejtimin e këtij emisioni. Ti shpo se... kërkoj fjalën ja dhash për një respekt. Unë jam dakord që Rinori po thotë do ndjekim procedurat që duhet për çdo deklaratë të mundshme dhe siç e thash në krye të herës, ne nuk komentojmë Meritonin apo japim mendimet tona pëlqyeshmërinë ose jo pëlqyeshmërinë. Junida jemi shumë të qartë, jemi shumë në rregull. Për Meritonin si jemi fan club në fund fare si diskutojmë komentet në shumë situata personazhe apo jo. Në shumë situata ata mua Meritoni nuk më ka pëlqyer dhe jam shumë e sigurt që edhe dy djemve këtu e ke thënë shumë mua këtë gjë në Instagramin tënd që nuk e mbështet në pjesën e rripit të pantallonave që në nxehje e sipër nuk e di për çfarë arsye e ka bërë. Nuk mundesh me fol për mua edhe për shndrimet e bindjet e mia se është e pasaktë dhe nuk është korrekte. Tani ti nuk mund të jesh dakord 100% në çdo situatë që ka ndodhur brenda shtëpisë. Po e mbron keq në fakt. Po ka tendenca me pas standarde. Sepse nuk është normale kjo gjë. Përderisa po ka tendenca me pas standarde dy. Atëherë ta vazhdoj un pëlqyeshmërinë time për Meritonin, i vetmi moment që më ka pëlqyer. Po vetëm fal për mua. Brenda lojës ka qenë momenti i djeshëm. Domethënë situata me Ledionën që po mundoi ta binte që ajo të qëndronte në shtëpi pa e ditur që në fakt ishte një prank. Kjo më tregoi që ai djali përveç pjesës ndonjëherë dhe arrogante që ka treguar, thellë është goxha i ndjeshëm dhe unë mendoj pa ashtu si Rinori që individualisht pa undikuar nga Ilnisa mund të bënte lojë pak më të denj për sa i përket shohë më të ndjekur po, në Shqipëri. Se mendon që unë mendoj që Ilnisa e pengon tek pjesa e angazhimit të tij dhe përfshirjes në shumë situata të tjera me banor të shtëpisë. E kuptoj, po Meritoni ne e shohim goxha të përfshirë në shtëpi, ka pasur debat dhe banor të tjerë. Dhe se këtu doja të dilja dhe në fillim nëse do të analizojmë që për fillimit dhe marrëdhënien e këtyre të dyve, në fillim ishte Ilnisa shumë më evidente, më në lojë, më agresive në lojë se sa Meritoni, ndërsa këto dy javët e fundit po del më shumë Meritoni në pa. Qofshin këto situatat që mund të jenë të këndshme apo të pakëndshme, por fakti është që Meritoni është kthyer në personazh tashmë dhe shumë në personazh gjithashtu tani shumë të komentuar. Ne kemi një sinkron të Mikeshës Arbër, po vetëm shumë shpejt se do duhet të ndjekim këtë sinkronin, më thoj. E kundërta, e dinjitetit është mbi jetesa, Meritoni nuk mbi jeton atë shtëpi. Jeton dinjitetshëm, edhe është protagonist e asaj loje, për mos thënë që emri i tij është kryefjalë e këtij edicioni, e parë punës. E dyta, duhet të kundërta e dinjitetit s'është mbi jetesa, po majt marrë. Po mirë, në kuptimin figurativ që e thotë kjo për lojën e dinjitetshme, po besoj që nuk po mbi jeton ai aty. Do doja që minuta të shfrytëzonim edhe ti u merrja një koment për debatin që ka patur ndjes Arbër, po minutazhi ky është dhe do doja që kishim edhe komente për standardi dy fesht është bon norm. Standardi dy fesht në rënda shpisë është bon norm që nuk duhet me qenë. Normativa dalën, është bon norm, standardi dy fesht. është sulmu sa nuk ka ndodhë në asë një edicion para prapë. është sulmu, po nuk e justifikon faktin që do duhet që të kaloj të... Jo, unë do ti të prezentoj Arbër. Po, do të ndaloj këtë gjë dhe do ndjekim sinkronin e Mikeshës së Rikes, Savejna, e cila ka treguar sigurisht opinionin e saj lidhur me situatën Meriton Rike dhe komentojmë këtu në studio. Un
Un kam shumë rikën që për fillimit, pa çka se nuk kam pjesë e asaj shtëpie, kam qenë lidhur emocionalisht dhe me familjarët e rikës, si dhe menaxhoj Instagramin, na kanë ardhur shumë mesazhe dhe realisht e kemi ndjer shumë çdo koment dhe çdo këshill, çdo mbështetje nga personat. Gjithsesi meritoni të ishte një veprim shumë i shumtuar. Familjarët e rikës dhe në pjesa e shoqërisë e kemi vuajtur shumë dhe ai atë gjë e bëri për të prekur Rike në dinjitet. Dhe është më se normale që një femër të reagoj dhe në lot dhe në ato lloj mënyre. Romeo dhe Meritoni kanë qenë shok të Rikes. Nga Romeo ne prisim një imitim më të mirë duke qenë se është dhe aktor. Por ai u kap ndryshe nga banorët e tjerë, u kap vetëm me defektet e Rikes, gjë që mua nuk më pëlqeu fare, sepse realisht priste shumë nga Romeo. Për vendimin tim është një imitim i dështuar. Rinor, do doja pak komentin tënd të lidhur me këtë situatë. Një situatë shumë e komentuar dhe në premin e mbrëmshëm, është folur për dinjitetin, rripi, e të tjerë, e të tjerë. Më thuaj se çfarë mendon, lutem. Ata janë miq nga jashtë, edhe aja erë që pasoje gjithë aso që ndodhi. Do me thonë, që në fillim aja filloj duke i thonë ashtu ato fjallë, edhe ishte një moment i atë për atë, jo shumë i hishëm, por që... Pra nuk ishte një moment po, nuk ishte, i hishëm. Ronaldo, dëgjova që edhe ti ke një koment për të bërë. Edhe unë të lutem. Edhe me atë që dëgjova, kjo punë e rripit sikur. Ja, ta mbaroj. Meritoni është një prej banorëve që është bullizuar më shumë brenda shtëpisë së Big Brotherit, po dhe nga komentet jashtë nga publiku. Rikja pastaj është një aktore e frikshme bollywoodiane që si ato filmat indian që fillon e pengohet thonë kashar dhe rrëzohet te studio Top Albana Radios në Arena në qendër. Nuk mundet të bullizosh sepse ajo që si Rikja e sfukoj veten dhe disa e tjerë është që ai që vret veten nga bullizmi i bie që ka fajin ai që vret veten, po jo nuk është kështu. Sepse ai djalë është bullizuar mëngjes, drek, dark nga këto vajza dhe pikërisht nga këto vajza që para një muaji i hipni sipër Meritonit dhe i bëni masazh, pra është një tip po Meriton që tani i thonë që nuk je burr dhe para një muaji ishte burr. Edhe kanë qenë miq, e kuptoj. Jo, jo. Ti qëndrojnë koherente se kur i interesonte flirtimi, i bëni masazhe, masazhonin, gjithë ditën Meritonin, me vaje, me gjitha gjërat. Po, Rikja është aktore, madje pash live që qau 3 herë, që të siguroj që ta kapte kamera që kishte qarë. E kuptoj çfarë do të thuash. Ina, ndjesë se nuk do të lë ty. Jo, ideja është që po egzagjerohet shumë punë rripit dhe mendoj që situatën seksiste dhe ambientin seksist në shtëpi e krijojnë vetëm vajzat dhe gratë e Big Brotherit dhe do doja shumë që shoqëria kur flasin dhe hapin deklarata, mos lënë deklarata që mund turprohen kur i dëgjojnë më vonë. E kuptoj. Rinor, edhe diçka të fundit nga ti. E përmendëm që Meritoni është përfolur shumë në jetë. Është përmendur edhe ish partnerja e tij, edhe djali i tij, shpeshherë edhe brenda shtëpisë. Është thënë se Meritoni nuk është fare ekzistent pothuajse në jetën e djalit. Mund ta themi se cila është e vërteta, si e keni ju raportin me sa i përket jetës private dhe me ish partneren e Meritonit? Sa i përket jetës private të Meritonit, kur do që delaj e sharon çdo gjë, se i kum pa portalet, i kum pa gjanat, edhe nuk kam çka më shtu më shumë, kështu që kur dela i sharon këtë gjitha gjëra. Po nëse ti ke diçka për të thënë që se si përsa e përket anës të ndë, të tjera të pastaj. E kuptoj, në rregull. Unë do doja që të falenderoj shumë që ishe pjesë e Fan Clubit. Rinor Mjekishi, Arbër Zeka, faleminderit shumë që ishe pjesë e Fan Clubit. Faleminderit për punën e re, pritë të mbara. Faleminderit shumë. Jonita, ne do të jemi së bashku edhe më tej, kështu që do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të rikthehemi live këtu në studion e Fan Club. Qëndroni me ekranin e Top Channel. Jemi rikthyer live në studion e Fan Club. Faleminderit që na ndiqni nga ekrani i Top Channel. Ju jeni në shtëpi tuaj apo pse jo, edhe me Digital Bin me vete, na ndiqni kudo që shkoni. Në këtë pjesë të Fan Club do të diskutojmë me Gazmen Dukashin, një nga eliminuarët nga shtëpia Big Brother i kësaj jave, dhe Mario Deda, vllai Jul Dedës. Për pak do të thoja Jul Deda, Jul është brenda në shtëpi. Mirë se erdhët në Fan Club. Mirë si u gjetëm. Gazi, ke disa ditë që je eliminuar, ke patur kohë, tani më ftohtë të mendosh, të reflektosh se çfarë nuk shkoi brenda shtëpisë ose çfarë gabove që të nxori jashtë? Kam bërë ca gabime të pafaqshme që duhet
Të më penalizojnë kështu të më çojnë me një ishull me gjë. Po çka gabime është loja se ne vazhdojmë aty bëjmë. Po gabime për lojën sigurisht. Po, po loja për mua ishte shumë e bukur dhe doja kështu pa kompleksin e të dalurit. Dhe dilja kur duash, s'ka ndonjë problem. Tani Mario, ti ke dashur që ti jesh pjesë e fan klubit për të diskutuar këtu absolutisht situata e Julit, përfshirë dhe Gazi. Çfarë gjë është kjo për të thënë Gazit sot? Po, lidhur me këtë që Gazi e merr me sportivitet. Shiko, unë kam ardhur me pyet Gazin a ndjet pishman, që ka tha një fjalë të prume për gjakun e Julit, që është pjesë e një rrjeti gjaku shumë fisnik, si prindrit e mi apo para arsit e tyre, apo qoftë edhe unë që jam pingje i fundit i tyre, sepse ajo fjalë realisht ne mund të themi për loj, apo po njerëzit në përgjësi fjallë e mbanë. Apo të rikujtojmë për ata që nga dëgjojnë, Mario, se qëfar është thënë? Ta rikujtojmë për njerëzit. Gazi në një ping-pong, ashtu si që qunin me Julin, se unë e kuptoj shumë mirë. Nuk du mu të regu folklorik me thanë që nuk kuptojnë këtë gjana, po të pak të në përkesh kuptimin e asaj gjaje. Që Gazi thotë spion, spion, gjak spioni dhe do dalle da reklamoj jashtë mase shumë se ashtu jeti, gjak spioni. Jo, jo, nuk im qova, po fjallë e kam thënë, është, qiko, ajo ka qenë, një, ja kam thënë dhe Julit direkt. Tje dhe e majtë fjallën nga se ke dalë, sa herë që ke dalë një kranë, ke dalë e ke reklamu një gjatë. Një gjatë se kam përmëndo si herë, jo, të, po e gjete i moment, plasim, unë i kam thënë Julit nesmen, që ishi në moment qëtë, i thash që për atë gjë që të kam thënë, të kërkojnë dhjes pa diskutim, ishte vetëm një shkare gojë, nuk ishte një gjë që për shumë kisha me qëllim që do e thoja këtë fjallë, por unë kërkojnë dhjes pa diskutim, se nuk bëhet fjallë që këtë gjë... E disha kam porosi unë, po, Gazi? Ma thuj. Për atë shkare gojë, me që ti e pranon që ishte një shkare gojë dhe... Po, tjetër, je, për të garantoj. Je pishman për atë fjallë. Jam pishman. A ke mundësi të ajo kamera me dritë kuqë atje, ti kërkosh në nëstime në se ka një javë që qanë për atë fjallë? Jo, pa tjetër. Unë më thuj ku do të... Kamera kuqë atje. Roza e ka emrin. Roza, të rritë zoti, ma bëjë halal, kam, është totalisht gabimi. Ma bëjë halal, kjo së ndë. Pa tjetër. Ka falur, nuk pritet, jemi në regull, si që ishtë të them vetëm dy fjallë. Po, pa ka qenë një moment që unë vetë në sekunde kam djerë, një shkare gojë, unë më shumë deshe me thënë të shbovesë, ishte kjo, po më të delë në shpeci fjallës. E vetë një fjallë gabim që kam folë në Big Brother, ka qenë kjo. Dhe nuk e diskutoj, sepse unë kam një respekt absolut për gjithë familjen të dhe kam folë me Julin. Falinderit. Për ty personalisht i kam, dhe kam folë ti e ke dëgjuarë. Dhe ishte një gabim, unë nuk mundet fare Julin të konsideroj në këtë pik. Në debate për atë pipongun bëjmë që të duash, po jo që kam qenë i pari që s'kam dash denigrohet asnjërin nga pjesa tjetër. Letë kalujem tani letë... Dhe s'ka qenë në atë kontekst nga unë, por ishte një shkare gojë që shkon në atë kontekst dhe kësaj s'kam që i bëjmë. Mendoj që jemi sjaruar dhe jemi në po, regullet të pjesë, po, për të mësi fënëshuar, i ke bërë një ndërë shumë të mësi që ishtë. Tani mund të futë në asë lojë, po, të flasim tani për lojën. Në fillim, është prekur Ina? Je prekur? Për qërë prekur? Pak. Jo, po reflektoja, se ndo njerë ato që themi ne ndoshtë ta lëndojnë dhe një përmas të pa imagjinueshme, kështu që isha në reflektim. Okay, e kuptoj. Është fjala që të rëndon. Gazi, të ndalim e pak tek loja brenda shtëpisë. Edhe në raport me Julin, në fillim keni qenë shumë pranë njëri tjetrit, miq, mbështetës aty brenda, por në cilin moment për ta qartësuar me qenë se jeni këtu, kanë nisur hatërmbetjet. Madje për të thënë, në fillim fare ne të gjithë kemi menduar që ato zëngat me Julin mund të kenë një çik të stisur, a, sepse dukeshit miq shumë të mirë aty brenda dhe kuptoheshit mirë. Unë them që ishim, mendoj që edhe mas Bigut mund të jemi, por aty në loja ashtu është loja. Tani Julit e dote që lojën ta bënte në një formë tjetër dhe mirë bëri sepse ajo mënyra jone dyshe ishte shumë erdhi në një moment që them u tengop. Ajo ishte shumë e bukur deri aty ku ishte. Juli mendoi për hap më të madh. Unë mendova që qose këtu do bëja apën të madhë, unë do ngelem një hije dhe që ta spikoj real.
Dhe thash tani të bëjmë edhe një, dhe kishe qef që Polet ta bëja me Julin. Nuk doja për shumë që Juli ta bëjnë Polin me Romeo. Me dikë tjetër, mërë. Po, pëse jo me Romeo, për shumë? Dhe ndërkohë që Juli mendon dhe dersa Romeo është i përqyër, unë i përqyër, du ta bëj Polin me ata, unë bëra lojën time për ta... Po pëse jo Polin me Romeo në gazi, me qënë se the? Po, unë do dirja unë jashkëve, ti ke unë. Oke, okay, pra nuk ka diçka në lidhje me Romeo, ti është ajo i bindi që unë dilja. Një, e dyta është që dy tre gjëra me Julin unë i kisha parë, domethënë sidomos ai prajë me Ilnisën, që unë e kisha Ilnisën në tavë dhe Juli e shpëtoi bravo i qof, po problemi ishte që të nesmen kur unë e bisedova me Julin qetësisht, ne ishim shumë afër me njëri tjetër, nuk ma dha përgjigjen precize që se unë i thash kështu, preciz, je me Ilnisën, apo je me mua, ku jam unë me Ilnisën, me ty. Juri tha, nuk ta jap të përgjigje, ishte një moment evaziv që më geli mu, një, dy, tre gjëra të vogla, dhe thash, ta bisedojmë kur, e bisedojmë bashkë të dy, u sjarum, dhe tham, ti lojnë tate, unë lojnë time. Nuk ishte më vënd për diskutim. Dhe pjesa që mua, do më thënë, në basi, ne fillum atë, si themi pipongur, ose luftëm me njëri tjetër, ishte kur thamë ke prejmë besë nërkoj që ne e kishim mbyllë bisedën. Kjo ishte pjesa që mua më bëri dhe të gaboj dhe aty ka jo. E kuptoj, e qartë, e qartë. Edhe prejmë besë, edhe... E the dhe vetë, për te i kësa mblidhen dhe disa gjëra bashkë, kështu po, që në lojë aty në ndodhë të ndodhë të gjë. Po, me gjitha të unë them se pjesa që kemi lujtë të dy bashkë, ka qenë, mund të them gjë më e bukur që është bërë aty brënda. Se ka qenë shumë fanë, shumë humor, shumë që. Mario, për ty, si e ke parë ti po themi jo lojën ndjes të Julit në tërsi, po edhe konkretisht miqësinë me Gazin. Mendon që ka qenë ndjerë dhe e sinqert miqësia nga ana e Julit? Unë besoj akoma edhe sot që Juli nuk e lëshon Gazin. Unë me atë sa e kuptoj Julin, sepse tashi është... Po dhe Gazi tha që mund t'jemi miqë bas Big Brother. Ndryshe nga Gazi që për hirë të një dalje si tush heroike jashtë, donë me lujt pak të kundërtën, po Gazi duhet pranoj diçka, duhet dorëzohet që ka bë gabim me vendosjen përballë me Julin, duhet kishte ndajt në rresht me Julin, në mos Juli i pari dhe ky i dyti let jetë edhe Gazi i pari dhe Juli i dyti s'ka rëndsi. Po kur pingpongu funksionon, ajo që i thonë këto, humori funksionon, e tjera e shumë gjëra tjera, atmosfera, socializimi aty funksionon për shkak këtyn e dy njerëzve që ka një marrëdhënie të tillë, sepse ne tashmë po shohim që socializim nuk ka as të mirë, janë ose fjalën e fundit ose fare, se ekzistojnë ose fantazma. Që për mendimin tim, Gazi sado pak siç e ka stilin, se e ka tipin e lezetshëm, është i rafinuar. Me pak gradim është duke ndrru trajektorën që ishte një gabim strategjik i Gazit. Jo, edhe ajo, derisa unë do. Pabesia ishte sepse këto u vunë në një konflikt të cilin nuk e zgjidhin mes njëri tjetrit. Por Gazi preferoi ta konfirmonte me kundërshtarët. Ai kishte drejt Gazit që u vunë në konflikt dhe u vu në konfirmim, ta konfirmonte me kundërshtarët, më thonë se ato janë shumë të mirë edhe pala kundërshtare në lojë. Tani ti përfshin pak edhe Inën dhe Ronaldon. Juli ka thënë edhe Gazi sa ishim me mua, ishim në rregull në momentin që ti u shkputa nga unë, të kanë sulmuar banor të tjerë, e të tjerë e të tjerë. Mendon që Ina Juli ka dashur të marr atribute? Jo, nuk mendoj. Mua më pëlqen loja e Julit strategjikisht, është shumë i saktë, shumë i ftohtë dhe kam thënë gjithmonë që mbrojtja e ka shumë më të mirë se sulmi, sepse Juli me çfarë kuptoj unë si natyrë njerëzore, është njëri që i vlerëson vërtet njerëzit dhe ka një lloj të pranuari përpos doktrinës së vet shumë maskiliste që e ka, që secili nga ne ka strukturën e vet, ka një lloj të vlerësuarit dhe të vajzave dhe të djemve që i vlerëson vërtet, është pak më i kujdesshëm, nuk guxon shumë të ofendoj i pari. Kështu që unë ja kam vërë si karakteristikë, unë e kam ndjekur kur ka qenë krisja e parë, Juli ja thash pak Gazit në backstage ngacmova një çik. Juli e mori dhe e zbërtheu dhe vërtet atë ditë e ka zbërthyer mirë lojën e Gazit, të cilën unë e kam quajtur Kameleon dhe ishte duke u përpjekur që t'i tregonte
gjatë gjithë kohës që është shumë e thjeshtë, ashtu siç tani ndryshoi mendimin nga Mario për të ndryshuar mendimin e gazit në një deklaratë është shumë e thjeshtë. Pra mjafton t'i hapësh ti 2-3 argumente, ai ndryshon mendim, ti jep 2-3 argumente të tjera, ai ndryshon mendim. Dhe ai këtë gjë ja vuri përballë dhe gazi nuk e përballoi. Ai duke bërë të kundërtën, unë e kam zbërthyer Julin atë ditë, jo Juli mua. Nuk mendoj që Juli është zbërthyer në atë moment akoma. Jo Juli mua. Tani kish mendimin po, e unë vetëm mos ma i fut një mrap që gazi jam atë keqë se unë preme. Ina, e po po, e me, argument, ky ishte argument. Ronaldo? Shiko, Ina, gjitha që the ti ishte sakt për në drejtim të kundërt. Dhe unë nuk ndryshoj mendim sepse takova Marian, por unë e kam thënë Julit direkt aty të njëjtën gjë që thashë të Marian. Preferoj të mendoj që jam gjithë inteligjente. E kam për detyrë derisa takoj Marion dhe këdo banor të dikujt aty nëse unë do e kisha cenu, e kam për detyrë që të kërkoj ndjes nëse gjëja ka dalë jashtë bigut. Nuk është çështja e ndjesës, është çështja mënyrës se si ti mendon dhe si pretendon që ke dalë. Shikoj, konsistent aty dhe asnjëherë s'kam bërë atë që thua ti. Jo, ti nuk e qen koherent në opinionin tim. Shikoj, po ky është opinioni jot dhe është shumë i gabuar. Tani të shpjegoj diçka. Në atë natë që ke parë ti, nuk ishte Juli duke më zbërthy mu. Juli ishte në rregull. Unë isha duke parë se ku do të shkoj Juli dhe Juli më shprehu. Tha, unë jam i përqyer dhe duhet të ecim vetë. Atë që nga dhe më keq, pra ti e ke zbërthyer, jeni afruar dhe pastaj u largove nga ana. Të lutem se u largun po atë natë të dy. Ai ishte ti personazhi. Ka rënë dakord të dy. Unë do me Romeo, ti do merresh me Ilnisën, që tani e paske pa mrapsh bigun. Ronaldo, më thuaj komentin tënd që të vazhdojmë. Dëgjoj, kjo pra është e keqja gazit që edhe unë aty ku mendoj që Juli këtë gjë e bëri për ta ndihmuar shokun e vet në lojë, gazi e mori pak si afërzemës. Më fal, jo, të lutem gazi. Jo, si duket ajë ndim ty në Big, se ti ke qenë. Po ja, pra duke u aktivizuar. Ndim është, hajde të lutem, a mund ta mbaroj por duket se gazi goditjen e fundit e mori nga ushtarja numër 1 e Julit, që është Lediona, që gazi thotë edhe është jashtë shtëpisë. Po ja ta mbaroj unë pastaj fal. Po mirë. Ka vite që përmendet, më duam më shefi ta përmend. Po kam shef ta përmend. Në shak e ushtar. Atëherë, po thoya që loja e Julit është momentalisht në këtë pikë të lojës, është duke u bazuar, duke u përdor vajzat e shtëpisë. Pra Juli i ri në front të dytë dhe përdor vajzat që ti lëshohen të tjerëve dhe të hahen me njëri tjetrin dhe të dalin nga loja dhe në fund të përballen me më të fortët që ai mendon. Në fakt, unë sot fanclub, më shumë se sa një përballje Mario-Gazi, do doja të kisha parë një përballje Mario-Donald, veshaj, se duke se jeni duke zhvilluar një lloj Big Brother jashtë, jo parketi, jo foli parketi, dhe kjo do ishte, mendoj, më interesante. Apo jeni përballur? Apo jeni përballur me njëri tjetrin? Jo, ne përballemi vetëm në... Me Insta Story? Gjërat mira, jo gjërat këqija. Po, me parketi? Pastaj interpretimet... janë, dhe më thanë, ato reagime janë tipike për të interpretu kështu nga ty, apo... Jo, se janë interpretuar nga unë, kështu e mori dhe vlajot kërë në dhoj lajmi në shpio. Jo, vlajim madje mos e ka marrë për të kundër. Me qënë se jemi këtu të këmarjo... Sa ashtu u servir si kur unë kisha thënë atë nga smimin e parë dhe më është plas dera në fëtyr mu. Nëse është kundër ta. Ti e ke eksperiencë për të bërë Big Brother jashtë, kështu që bravo në Instagram. E kam, e kam. Mario ka dhe disa komente, të cilat krahasojnë lojën e Julit me atë të Luizit nga Big Brother VIP 2. Çfarë komenti ke për këtë? Besoj ka dhënë një përgjigje. Ti ke mikë të Luizin? Shtërruese edhe Juli kur është cek në këtë gjë, si tush në thojza me informacion nga jashtë, por të futur brenda në shtëpi, i ka thënë që nuk do të ishte në një gjë e keqe, besoj se duhet me marrë pejorative këtë gjë, sepse ishte evolucion vete ai sezon. Edhe ai personazh dhe ai lojtar. Pra mendon që po e bën lojën e ngjashme apo jo? Jo, nuk besoj që është e bën lojën e ngjashme. Ka një gjë që në dialektik duhet mundon atë ti ndajmë disa gjëra. Nëse do na me gjet të përbashkëtin te dialekti, okay, është krejtë një gjë. Jo, është vetëm dialekti, po dialekti nuk do të thotë që kush largohet nga dialekti nuk do të thotë të themu një fjalë me paskajore. Dialekti do të thotë edhe mënyra se si shpreh mendimin, mënyra se si ngul batutën, në teksti i dytë apo i tretë që ka një fjalë drejt për drejt, që këtë e kemi ne shkodrantë, çfarë do bëjmë? Na falni për mungesën e modestisë, por në Shkodër prevalon gjithkohës edhe me unë një çantë të vë në shpinë edhe po të kalosh një cytje do të bëhet, do të thotë he filani përpesh kësata. Po, a kupton batuta është gjithmonë? Gazi. Nuk ke ku shkon, kështu që ti e krahasuar shpesh herë jashtë me maestron e edicionit kaluar.
Po, tani ku e di unë se si krasoni me maestron, maestro shkon dhe sa me ikra me ikra, ndërsa unë isha poli veçan, nuk isha, po t'ishte për me maestron, urria me Julit, ç'ishte problem fare. Qa lidhe e kam unë me maestron. E qartë. Shiko, sa për djeni, sa për djeni, kjo themi gjë, sa për djeni, po t'isha unë aty, ta keni sigur që asë njëri së bëndë do të polë aty, sa t'isha unë. Po, prandaj duhet mos t'isha që të bëhen polët. Ti se po t'isha t'ken polëve. Unë do të dhe shumë që t'i falenderoj që t'i dhe. E këtë e unë si doja. E këtë e unë si doja, po. Shiko, unë e futa Franceskën në mërëja qifti, unë janë zora Franceskën nga qifti, po ju si keni i djetë. Po da një që si më brënda më gaqë të bërë, pa mirë. Po me nuk e pas të tjetër, ma të mrena, pa të mrena. Kemi ka të vitër që të zbunore. Pa të mrena, i din vetë ta, se që i bëshon. Gazme në gaqë, falim diri qëmë që ishe pjesë të fan qafë. Ka qishte? Ka qishte o gazme, minuta të tu. Folja unë, isha unë tu. Jam që të tëra. E ka për prajnë. Mario Deda, falem diri shumë që ishtë pjesë e fan qafë. Falem diri dhe një për shkosë. Publicitet! Jemi rikëtër sërish live në studion e Fan Club në këtë pjesë të tretë dhe është bashkuar studios Fatjon Kuqari i eliminuari me dëshirë, le të themi vullnetarisht, nga mbrëmja e djeshme. Fatjon, mirëse erdhe në Fan Club. Faleminderit, mirëse u gjeta. Mirëse u gjeta. Po pse dole pore? Se kishte edhe brorima këtu, duket që publiku të paska dashur shumë. Në njërë gjithë të dojtë dhe zhjelje të vështira, por që dhe të keshë respekt ndaj vetes, dhe fjalet kur jepen, dhe t'i quar dherë në fund, unë të pak të në këshve me ndaj. Po ndërkot i këdhen edhe, po themi, ndoshta njërëzit nuk të njihnin më parë edhe aj shumë, këdhen një imazh goxha të mirë, si një djalë i qytetruar, shumë i edukuar, i kujdesshëm, ke reaguar në situata që për ty kanë qenë të rëndësishme, ke lënë shije të mirë. Që do të thotë, për deri sa bëra këtë gjë, nuk isha këto që sa po se ti, por edhe kjo ishte pjesë e karakterit tim, që në qatë dolloj forme dhe kush me njëna jashtë, nuk i të rishën fjallës time, dhe në një farë forme, si e thashtë e pak më parë, jam besnik ndaj fjallës time dhe për ta respektuar dhe një fundat të që mora. Pra ti se penduar që mora të vendim që mora. Në kategoritë dhe. Edhe pse me gjithë këto fjallë dhe për shtypjet mira, unë e dhia, unë realisht, shiko. Në jetojmë aty brënda, nuk marrin vesh, po thuj sa zgjë, por që e ndjen atë impaktin që mund të kesh jashtë, e ndjen atë dhe me banorët aty. Unë e dhia që isha, do më thënë dhe kur fola me Ledionin dhe të lëmërëfimi, qdo gjë, unë e dhia shumë mirë që isha shumë mirë dhe dhia që ishte për cilë kjo gjë që isha unë. Po kur e dhia pse u dorëzove më Fatjon? Nuk u dorëzove, nuk është dorëzim kjo. Për të rikëtyre dhe situatës, nëse rikja nuk do të bënte, po themi, të tërën dhe këtë situatën dramatike që u diskutua, dhe nëse tisë do kishtë dhënë fjallën që ke dhënë, më ndonjë që do isha akoma pjesë e shtëpis? Sigurisht, unë isha futur për të afituar Big Brotherin, nuk isha futur për të marë pjesë dhe dalë kur të dëshiroj unë apo diçka e tjilë. Thjesht, ashtu erdi momenti komplet, sepse nuk ishte një gjë që ndodhi njëherë. A i djalë, Meritoni, ka bërë skena pa fund, që unë e kam nëmruar pa fund gjithmonë, dhe kure la publiku, unë e dhja që a i do dilte, isha shumë i sigur me vetën time që a i do dilte, dhe unë asë roba të asë gjithë kisha bërgati, sepse e dhja që a i do dilte. Po nuk me ndonë që, po themi në këtë form, Meritoni mund të kequar misionin e ti deri në fund, se në fund fare. Nuk është misioni Meritoni, jo, në atë loj, misioni, jo, i gjdo banori është të eliminoj, banorë të tjerë. Po, kjo është keqë kuptimi që... Dhe ti doli jashtë shtëpis. Kjo është pikërisht, ja, këtë duhet të shpikoj, kjo është keqë kuptimi që mund të marrin disa. Mua nuk nëzori Meritoni. Unë, lash një fjalë, nuk ja lash Meritonit. Ja lash publikut, ja lash vetës dhe Meritoni ishte përfshirë në atë situatë. Meriton, Rike, dhe ishte dhe ti sigurisht pjesë. Mua nuk nëzori Meritoni, dhe njëherë, unë, lash një fjalë. Jo, ti dole vetë, absolutisht, po. Nëse mënyrë kategorike. Unë kam parë shumë skena aty që unë nuk e gjeja vetë mënyrë kategorike. Ne dim shumë mirë sa bura apo pjanet se shumë njërës të tjerë që i rajnë apo e tregojnë femrave tyre në shpi, grave tyre të përdisme kjo gjë. E kuptoj, edhe ti këtë mesaj nuk doja të lejoja dhe unë këtë mesaj doja të dënoja. Të rëndësishëm në shtëpi. Nëse kjo mesaj nuk dënojët, jo meritoni, kjo mesaj nuk dënojët, atër unë nuk jam më pjesë e kësaj shtëpije.
nuk ishte situata e meritoni, se është keq kuptuar dhe nga Sara Këja që pëlqente atë natë. Po, vetëm një lutem mos të ri për sërisim gjërat që janë thënë më. Besoj që ti e dije ku po futesh në një lojë që bëhet në skema që bëhet në skema të pista. Absolutisht, po në çfarë lloj forme ne kemi parë duke ofenduar vajzat në mënyrë kategorike shumë keq, shumë rënd, duke i tallur ato në çfarë lloj forme, çfarë lloj situate dhe kur diçka e tillë duket normale. Dhe ajo pjesa në fund, unë jam dakord që Rika mund të ketë bërë gabim, ndoshta dhe e ka provokuar, jam dakord, po dhe mua më kanë provokuar nuk e burë. Dhe ka dhe komente në rjetë Fation që... Mua meritoni më ka thënë dhe mua nuk e burë, dhe mua më ka thënë në prime të gjë. Unë nuk do të thotë të provokojnë për të gjëra, sepse njerëzit dhe ti duan të provokojnë, ti duhet nëzirësh pjesën më të keqe, se provokojnë, dhe ti ku ishte e bukra që unë urejtë të tova. Që shumë njerëz vetëm lutën që të futen, po Ronaldo, për mua nuk vlen 100 euro, vlen fytyra ime o Ronaldo, nëse ti Ronaldo ti është Ronaldo, Ronaldo, kjo fytyra ime vlen më shumë se lidhje me fytyrën, ti do që një mundësi shumë të mirë, nuk ka Ronaldo mundësive, jam njëri në fund të ditës. Unë jam njëri në fund të ditës, do të më shumë të gjë. Meritoni ishte bebi i Ilnisës, po kishim edhe bebin e Mashurkës. Se e përshëndes Mashurka. Kështu që Mashurka të ka bërë super support. Unë mendoj që një personazh i famshëm, patjetër që është i famshëm, aq sa memet e tij janë të famshme dhe aq vendim që, i nxituar apo i zgjuar, më duhet. Mendoj që vendim i nxituar sepse ndonjëherë ti nuk mund të tregosh krenari me njerëz që nuk e kuptojnë krenari, por nga ana njerëzore unë e respektoj shumë vendimin e Fationit, krenarinë dhe sedrën e tij. Unë nuk do ta bëja, ndoshta unë jam bër pak më e lig nga televizioni. Në rrjet është komentuar që Fationi humbi lojën për Riken. Më fal, kanë komente që kanë shkruar njerëzit. Mirë kategorike, nuk ka vetëm këtë për Riken dhe unë nuk e di se do ndihet Fat. Ja vetëm shkurt, nuk e di se do ndihet Fationi kur Rikja pas disa ditësh, nëse qëndron nga ky eliminim, të përqafohet me Meritonin. Ja, këtu është e bukur. Sepse ajo do e mbaroj vajtimin. Pa i nuk e bëri për Rikën, do bëj Ronaldo. Do pushoj pastaj. Më dëgjoj një sekondë. Unë nuk e kam bërë për Rikën këtë gjë. Unë e kam bërë për vajzën e dorësisë dhe për atë që bëri ai. Nuk e kam bërë për Rikën, si e thashë pak më parë, Rikja ka gabim nëse ka bërë atë gjë. Por ne jemi në një lojë aty, unë e kuptoj shumë qartë këtë pikë. Rikja mund të pajtohet, si ne jemi njerëz, unë mund të pajtohem nesër pas nesër, çfarë lloj forme ne jemi njerëz, reflektojmë. Unë këtë gjë kisha me veten time. Unë reflektova me veten time dhe i mbajta fjalën vetes time, as Meritonit, as Rikës, as njëri. Unë Rikën e vlerësoj si njerëz dhe si gocë që është aty brenda dhe dua shumë për atë që ajo jep. Po ti do të vi keq që ky koment të mbesi Fation, pra që ti e humbe lojën prej Rikës, duket sikur ka diçka. Kështu është vulosur largimi ynë nga shtëpia jo, Big Brother. Unë për shembull disa orë që jam njështë, kam parë dhe nuk është kjo, po dhe nëse është, dhe nëse është kjo gjë. Unë jam shumë i sigur me vetën time, pse dola. Dhe po ta shikosh, ti bësh një analizë situatës, unë isha shumë i qartë aty. E shpjegova dhe në prime që unë nuk e kam me Erikën përsa i përket nëse ka bërë gabim apo jo. Fotion, sigurisht që mund po, kishte bërë. Po unë për shembull natyrshëm të bëj një pyetje. Se ti thua, fliteshin gjëra që nuk duheshin thënë, qoftë meritoni, banor të tjerë, ti ke, po themi, ke mbrojtur, ke folur hapur, mesazhet e tua, po pse mos qëndroje në shtëpi dhe ti ta vazhdoje emisionin tënd? Se mua për shembull kjo nuk më duket e logjikshme, që ti ta ndërpresësh misionin tënd të mirë dhe mesazhet e mira? Deri diku ti ke të drejtë për sa i përket sa gjë, sepse ideja është që unë ndoshta edhe mund të isha ai syri apo zëri i këtyre njerëzve që ti mbroja për sa i përket sa gjë, por duke qenë i sigur me ato që ishin bërë bumerang shumë herë këto gjëra dhe duke më thënë Romeo që meritoni këtë gjë, e bërë erdhi te mua si fillim ishte me Hedin aty dhe i tha që tani ta tregoj unë si tregojnë burrat, kush tregohet burr kishte bërë gjesën dhe pastaj kur ishte kthyer kishte dhënë ripi në tavolinë, ja si janë burrat, e kupton? Duke qenë të gjitha këto, unë lash një fjalë. Ndoshta të nxituar apo jo është tjetër gjë, po unë i qëndrova fjalës time sepse isha shumë i sigurt që kjo gjë nuk duhet dhe duhet reflektuar. Jo, do vazhdojmë sërish së bashku, duhet të bëj diçka patjetër. Ne do vazhdojmë sërish të diskutojmë edhe situata të tjera. Unë do doja që të ndiqnim klipin tënd me momentet më të mira brenda shtëpisë, edhe do të qëndrojmë së bashku sepse për sa i përket transmetimit live jemi drejt fundit, po do të vazhdojmë në YouTube, kështu që pa merak do t'i themi që të gjitha. Ndjekim klipin e Fationit dhe diskutojmë më pas. See ya, she's living her life.
për i të njërë. Dhe nuk mund të ndaj një lojtari me njëri unë. Dhe seksi normalet djetë kush është. Ajo është seksi. Po t'ja me ndoshe një gjithë lojtar, nuk është rasti konkret me të futur. Fatjoj një koment nga ti për të gjithën që petë, për mbledhur. Jam shumë, shumë i lundur që kam qenë pjesë e Big Brother 3. Dhe kam shumë kujtime të bukura dhe jam shumë krenar për veten time. Ndërkohë ti do vazhdosh që të qëndrosh me ne. Sepse për pak në të duhet, si që përmënda të mbyllim transmitimin live, do të diskutojmë dinamikat të tjera, do të ndaljem edhe pak të situata jote me Heidin, se nuk do të lëmë kaq lehtë që të na ikësh nga fan klubi sot. Do doja vetëm shpejt e shpejt për të rikujtuar edhe pak banorët që janë në nominim, jam plot 14 banorë. Kush rezikon si pas Ines dhe Ronaldos? Roza. Roza. Ronaldo? Roza s'ka nisur ende të luaj, është në star dhe do luaj fuqishëm për të i provokime dhe akuzave që janë bërë provokimet, kështu që Vesa me ngjyrën e re të flokëve të dalë tani të pasarë. Ina thotë, Roza ti thua Vesa, vlen për të parë. Vlen për të parë, gjithsesi, unë do doja që transmetimin ta shkëputja këtu live nga ekrani i Top Channel. Faleminderit që na ndiqni çdo të diel, ne ju duam shumë, kemi plot gjëra të tjera për të diskutuar, por ne kalojmë në YouTube. Për të gjithë ata që na kanë pyetur, ore pse na thoni që jemi live në YouTube? Jo. Ne nuk jemi live në YouTube, por pas pak minutash ju mund të shihni çdo gjë që do të ndodhi në bisedën tonë këtu në studio, pikërisht në faqen zyrtare të Big Brother VIP në YouTube. Ju duam shumë, ju përqafojmë, të diel të bukur, kaloni pastaj nga YouTube-i, ja? Ju duam, paqit! Jemi rikthyer sërish për të vazhduar këtë pjesë në faqen zyrtare të Big Brother VIP në YouTube. Na është ribashkuar Jonida Liçkolli për të diskutuar më tej edhe dinamika të tjera. Do të ndalemi në këtë moment tek një nga çiftet më të përfolura dhe me sa duket dhe më të pëlqyer, Romeo dhe Heidi. Puthen, përqafohen, debatojnë, zihen, pajtohen prap, po ndjekim këtë klip dhe diskutojmë së bashku këtu. Më kanë hyrë shumë dyshimet, e di, jam paranoj totale. Duhet të kem siguri maksimale. E di sa unë dojmë që ta gje gabimin dhe vetëm, të them ku gabova. Unë jam e vërtet me ty. Nëse e vërtet është normale, se shkon që bëjmë të. E kam bëjt vetëm të ty, jam poshtu, se di o për qafuam, dhe thëmë. Gje kam gazin gjumë i aq, nuk e di sa në qëtë statë. Më ti zdo të më lërësë në qëtë statë, ma. E të thua është ma, po mos më përdorë, që për thua? No, në di që nuk më përdorë, ti nuk është ajo, nuk e ti më fletë si për, mi ndanë gjëra dhe i merë si donë. Dhe bërë, dhe gjoj që bëjë unë, ti e shemë si kur unë po të afusë ty. Po sa të përbërë? Në nuk doa ti eshë motivi, ti e më motivi që ti shansë, ma. No, së dojë dhe që. Unë doa ti e më e që të bëjë për qeshë. Diskutojmë të gjithë së bashku, çfarë po ndodh me çiftin Romeo Heidi, do doja opinionin tuaj. Mua më pëlqejnë ata të dy bashkë, edhe më pëlqejnë edhe për faktin që nuk mundohen që ta mbrojnë njëri tjetrin me çdo kusht, edhe në situata ku secili prej tyre ka një mendim të kundërt. Si në jetë, zihen, ndahen, pajtohen, flasin, debatojnë. Shumë herë do më pëlqente që Romeo ishte pak më individual në mendime. Heidi e ka bërë këtë, nisur edhe nga fakti që nuk mbështet njerëzit që Romeo mund të ketë afër kur ajo mendojnë që është momenti që duhet të dalë, si që ishte edhe rasti i djeshëm me Meritonin, duke qënë sa ta të dy janë miqë, në momentin që u pyet Heidi kush do dalë, ajo tha pa hezituar Meritoni, edhe pse është mikë me Romeon. Jonida mendon që ka nisur pakës që mbashkë, ai dyshimi edhe frika në raport me njëri tjetrin se mos tani po nis loja edhe sikur ndjesit mund të lihen pas?
Kam përshtypjen që shpallja e Heidit si një ndër më të preferuarat mund të ketë qenë edhe pak pika ku mund të nisnin dyshimet nëse ajo është më e fuqishme apo më e pëlqyer jashtë apo Romeo. Ai këmbgulli që nuk është kjo arsyeja pse po debatonin, por megjithatë them që ka ndikuar, dhe jo vetëm tek Romeo, por edhe tek pjesa tjetër e shtëpisë që po e shohin Heidin me një tjetër sy. Nisur edhe nga rikja që tha dikur ka qenë thjesht një hije në këtë shtëpi, ndërsa tani ka marrë hov, po flet, po komenton. Kam përshtypjen që kjo ka qenë tek ata që janë brenda shtëpisë të Romeo që kanë ndikuar. Fation, po është përfolur goxha, le të themi, në nisje të këtij rrugtimi, ai trekëndshi Fation Romeo Heidi, ti ndërkohë ke pasur afrimitet edhe me Heidin. Pastaj sikur shkëputë me thik dhe lë të tërën. Nuk ka qenë kur trekëndsh për sa i përket gjithë. S'ka patur asnjëherë ndjesi? Është vërtet që ne kemi pas pëlqim na dy anë, dhe unë dhe Heidi. Keni patur pëlqim? Po, pëlqim. Kemi provuar për të pas diçka, por e pam që ishte e pamundur dhe në momentin si ishte bërë fare trekëndsh, sepse ne jemi shkëput pa u bërë trekëndsh gjëja. Domethënë, unë 4-5 ditë më parë ja kisha thënë Heidit për shumë situata që ishin ndodhur. Tha, Heidi është vërtet shumë gocë e mirë, unë kam shumë respekt, po kur nuk e gjen veten, kur nuk e gjen gjuhën e përbashkët për të marrë vesh. Dhe ne këtë gjë kishim shumë probleme njëri tjetrin, nuk merreshim vesh për sa i përket kësaj gjë. Por në cilin moment e kuptuat ju Fation konkretisht për ta bërë të qartë për ata që na shohin? Po kishte disa gjëra që mua personalisht nuk më pëlqenin shumë, m'ia thash një herë, dhe ajo nana dhe Heidi nga ana ime nuk i pëlqenin disa gjëra për shembull. Edhe erdhi një moment që ne në mënyrë paqësore ulëm, i kërkuam njëri tjetrit që i mbyllim gjërat dhe mbetemi mik. Mbetemi të jemi shok e shoqe bashkë. Ina dhe Ronaldo, si e keni parë ju situatën mes çiftit Romeo Heidi, por edhe ndoshta dhe Fationin? Për këtë duhet të bëj patjetër një pyetje Fationit me specin tim. A kishe frikë mos kaloj në dhunë fizike me Meritoni dhe kjo është arsyeja pse dola? Më kaluat jo. Në temë tjetër. Nëse okay. Ke parë Ina, ai kur më ka thënë he bukurosh, un kam futur thjesht duar në xhep e i kam thënë ai tregos. E kam parë prandaj po të pyet. Unë kam bërë vetëm të gjë. Si isha kështu i thoja vetes. A kishe frikë që do të eskalojë në dhunë fizike? Jo. Thjesht çka kam bërë? Kam futur duar në xhep dhe i kam thënë që mos i nxjira duar vetëm nëse do godiste. Po pse mos i nxjira? Tani ti ne e bëm këtë pyetje nga që e dim që Fationi është një çik. Gjak nxeht. Nuk doja lejoja vetes kurrë atë gjë Ina, realisht. Okej, kthehemi te Heidi dhe Romeo. Okej. E mora përgjigjen time, por nuk e besoj përgjigjen. A zgjodën tënde? Unë e respektova shumë Fationin me sjelljen e tij, kur tha që kur nuk reagoi ndaj Heidit, në momentin që Heidi e mohoi që kishte e kishte ngacmuar Fationin vetë para dhe kishte përpjekur që të krijonte një marrëdhënie. Tani, nga njëra anë, në aspektin e lojës dhe jo vetëm ai bëri gabim se kishte gjithë të drejtën e vet që të mbrohej. Në aspektin e lojës më bëri preferuar që atë javë, nëse do doja ta bëja. Ose i urryer. Po si mund të bësh? Atë nuk e dim se si do ishte bërë. Mund të bëra tre këngë, por nuk e bëra këtë gjë. Jo, me tre këngë ti s'mund të bësh e kurri preferuar, sepse tashmë ishte një tendencë Heidi Romeo. Unë nuk mendoj që ti e bëre për atë, unë mendoj që ti në një farë mënyre nuk doje që të ofendoje një vajzë. Ajo nuk i di ti nëse edhe e publikoja ka parë të Fationin dhe Heidi në fillim bashkë. Unë mendoj që Fationi nuk donte ta ofendonte sepse ne akoma e kemi këtë kompleks që thoshte shikoj se kjo vajza mua më ngacmoi vetë para. Dhe ja hoqi vetes të drejtën për të mbrojtur. Nga shtëpia kur e pa si skenë, më ngritën pak nervat në fakt dhe thash po ky pse nuk flet, sepse ajo që kam parë unë, që kam parë të gjithë në fillimet, në momentin që ka hyrë Fationi, Heidi ishte shumë interesuar për Fationin dhe është afruar vetëm me Fationin. Dhe në prime doli kategorikisht kundër mundësisë për të pasur një gjë me Fationin që nuk ishte e vërtetë dhe normalisht mendoj që dhe Fationi do të jetë shokuar. Kështu që nuk e kuptoj pse mbylli aq shpejt, e kuptoj dhe nuk e kuptoj pse mbylli aq shpejt. Mendoj që tregon shumë dinjitet dhe karakter nga ana e tij, po nuk e kuptoj çfarë ka dashur të tregoj Fationi në Big Brother. Pra Big Brother ka qenë një strategji e Fationit për të dalë një çun shumë i mirë, jo, apo thjesht isha unë përse i përket si jam unë. Nuk doja që Heidi në realiste pse më pas. Ata kanë ngacmuar Heidi vetë para. Po unë kam pranuar. Po pse nuk e the në prime? Jo, nuk e the. Por mënyra si po e sulmonin aty mu duk që
dhe mua më desh, do më thënë edhe i bie që ajo goca do ishte ndjerë shumë. Mos u tërhoqë sepse ishte Romeo për balë dhe ju e njeheni me njëri tjetrin. Nëse do ishte dikush tjetër, nëse ishte Romeo, unë do të shika artë keq për hetin. Por nuk u fut Romeo. Kam dalë unë dhe pastaj kanë ndodhur gjithë situata. Në fakt, por unë nuk doja, realisht nuk doja që atë gocën ta bëja të ndjerë shumë keq sipas hormonit. Pra ajo praktikisht të mohoi lajmin përpara gjithë. Unë nuk doja që ti pse nuk reagove për të mbrojtur veten tënde, ke mbrojtur gjithë shtëpinë përveç vetes. Pra del mbron gjithë shtëpinë dhe përveç vetes, duke kuptuar këtë tendencë. Nuk është se po prapse, pse këtë tendencë. Në fakt i dhanë pra ina. Sa këtë kam të këtë gjë. Kur erdhi fationi në fillim, sa unë kam folur vetë para, sepse më pëlqente të flisja me atë dhe debatonin dhe pastaj kaloj tek friend zone. Nuk mendoj që i foli fationit se i pëlqeu mënyra se si fationi bën debat. Mund të kem qenë tani. Okej, është një tjetër temë. Kemi pas një flirt në plot kuptimin e fjalës, të pranuar na dy anë. Jo, pa qenë mirësirë. Dhe kam qenë unë jam tërhequr nga kjo situatë. Nuk ka qenë hedhje. Kam qenë unë që jam tërhequr. Po, ti je tërhequr, ajo nuk u tërhoq. Ndërkohë në Prime kur u bë diskutimi, ti nuk është se u përballe që moj vajz, çfarë po thua se s'kjo Ronaldo po thënë diçka si mund ta shuam, nuk e doja. Shumë shkurt për raportin Heidi Romeo, un personalisht ndoshta është faji im, nuk e kuptoj se si një njerëz, ndoshta dhe mund të dashuroj dy njerëz në një cikël kohor për 3 muaj, ishte para vitit të ri doli nga Grande Fratello dhe pas vitit të ri u fut në Big Brother. Ajo si e shoh Ronaldo që të mos vendosim fjalë të pasona, se dashuria është gjë shumë e madhe. Tani asnjëri aty nuk ka thënë që jemi dashuruar 5 herë në ditë dhe u bë misteri Ronaldo. Po shef, po tash për shkak të nuk lidhen. Po që ne si kemi dëgjuar të dalin nga goja atyre, se ata po ai quajnë romantë dhe që ana atëri bien dashuruar. Un Heidin personalisht e shoh si një në park helmuese që këtë helmin ja ka futur Romeos, të cilin e shoh viktim në këtë marrëdhënie dhe po ja shpërndan gradualisht. Unë personalisht nuk mendoj që Heidi ndjen për Romeon. Romeo është një djalë, pavarësisht që duket tipik vlonjat i fortë, por është goxha i ndjeshëm. Është goxha i ndjeshëm dhe unë mendoj që me atë vajzën ka rënë brenda. Do ti mendon që ai është i përfshirë dhe Heidi jo? Po atëherë. Ndërkohë, kjo vajza është duke e përdorur vazhdimisht, duke i përdorur kundërshtarët, duke justifikuar që i ka mik, për të pasur situata dhe për të bërë luftën e saj. Shikon, në aspektin e lojës është goxha. Kjo vajza, më fal, Jonida. Jo, sa nuk ndikohet nga pëlqyeshmëritë e njërit apo tjetrit. Kjo vajza një dy e pyet Romeon që ti apo më përdor mua për lojë, un kam dyshime tek ndjenjat e tua, pse e bën Heidi këtë? Për ty të hequar publikut mesazhin që Romeo është një djalë Casanova dhe që luan me vajza. Pra, do të dali viktima e kësaj marrëdhënie, gjë për të cilën unë besoj tërsisht të kundërt. Dhe nëse ka një njerëz aty që Romeo se rrezikon fitoren, e kam thënë vetë këtë Instagram e fan clubit, nuk është as Juli as kund tjetër, është Heidi. Kështu që Romeo duhet të shohë pak brenda gardhit dhe pra ajo çka ti po thua, ka bërë gabime këtë raport. Ndoshta Arta mund të ishte e durur. Po e përdor të gjithën këtë dhe thua që në një moment të saktuar të lojës, maksimalisht, po. Dhe mund ta nxjerrë jashtë lojë Romeon. Dhe mund ta nxjerrë dhe është në luftë me Romeon, ajo përçi në mas, nuk është me dikën tjetër. Ndërkohë, si e ke parë ti Ronaldo lojën e Fationit dhe sigurisht, nëse ke një koment edhe për atë përfshirjen. Unë në fillim kam besuar që Heidi nuk e pëlqente Fationin për të rikthyer tre këndëshit, po pasi rikam parë videot edhe natën e parë kur Fationi u fut, po dhe 2 ditë më parë, 3 ditë më parë, domethënë Heidi në çdo bisedë që ishte me Romeon kërkonte edhe Fationin. Do të thonë që Fationi ishte aty. Por nuk e di pse e kuptoj që ndoshta perfektja e saj do ishte në lojë që ishte me Romeon, se ndoshta e pa dhe më shumë aty. Po nuk ka rëndësi kjo, unë mendoj se ajo realisht fizikisht në fillim të pëlqente aty. Unë theksoj këtë gjë. Nuk më pëlqeu Fationi, më fal, që unë jam tërhequr. Ajo nuk e miratimin e Heidit, nuk më pëlqeu. Por jam tërhequr unë. Nuk është tërhequr. Nuk më pëlqeu ajo gjë me Meritonin ku ti të tha bukurosh dhe ti u largove, ti nuk është se u përballe me Meritonin, se nuk është ajo përballja. Ti shkosh dikujt me duar në xhepa. Pra, unë mendoj që ti duhet të përballeshe. Ai thashë bukurosh, se më duket se ke ke parë. Po mirë, pse s'e morën si kompliment të fundit? Ke parë të gjithë, ke parë. Jo. Mendoj se ishte agravuar. Mendoj që duhet të ishte të hequr. Shikoj si ishte situata. Ma tha në mënyrë provokuese, ha bukurosh.
dhe ishte situata që ai nuk ishte kërkuar akoma falje për atë gjë dhe mbylla për sot. Në momentin se pse po më puth ashtu, mos më puth, ai po të puthte. Po ishte një moment tjetër. Unë kisha po shikoj, ishte agravuar sa që ndodha ajo situata. Kisha kompleksuar. Kupton ku ishte, sepse nuk e kisha marr fare ashtu. Ishte agravuar situata që po tregon burrin me një femër. Haj ma trego muaj pas se futbollin që fat më rimua me rip. Se ku ishte muhabet? Fati on, mbrëm, unë ja futa gjumin se ishte pamundur do zgjoheshim për fan club, po e shija sot mëngjes që Heidi, më fal, Rikja kishte debatuar me Silvin për krevatin tënd. Nuk e dija e ke parë si video, dhe kishte qarë sepse donte me ngulm që të flinte te krevati jot. Njerëzit këtë gjë e kanë marrë se dhe një shenjë komentues. Që mund kishte diçka mes jush. Që ajo ka ndier për ty, se ndoshta ka dashur të ndier Romon e çorçave të tjerë. Kjo edhe është komentuar. Ne ke parë video, ne ke parë video, jo se kanë parë këtë dia, po themi ndoshta me disi. Kam parë shumë pak sepse s'kam pas shumë kohë dia. Ka qartë, do të thonë ka qartë mbrëm për krevatin tënd. Jo, për krevatin e kam parë pak më parë. Unë me Erikën e kam theksuar dhe kam thënë disa herë aty. Nuk do doja të kisha asgjë me Erikën sepse e dua shumë si njerëz dhe dua ta kem shoqet përjetshme. Po ti e kemi kesh thua Fation dhe do mbetet mi kesh për ty. Unë e theksova. Po nga Erikës se mund të ndahen dhe nuk e kam shoqe. Shiko, ndjesit ndjen. Shiko, ka diçka që të gjithë kanë atë shisën që e ndjen ndjesin dhe njëri tjetrit, e kupton? Dhe unë e ndjej shumë mirë dhe na Erikës që ne thjesht mund të jemi shok shumë të mirë. Po ndërkohë ka bërë edhe, po themi nëse mund ta quajmë një deklarat tjetër, që i është drejtuar Meritonit gjatë darkës së mbrëmshme dhe i ka thënë që tani që është larguar Fationi, unë do të merrem me ty. Unë i uroj sukses. Mendon që ajo do ta vazhdoj, po themi atë hakmarrjen tënde me qenë se ti u largove pikërisht për këtë arsye? Po pra, po ideja është që duhet ta theksoj, nuk u largova prej Meritonit dhe një herë. E dëgjuam të tërën, por Rike ka këtë, domethënë Rike është gocë besnike. E kuptuan ja, që u largove se Rika është gocë besnike, Rika është gocë besnike dhe janë shumë i sigurt që shumë fytyra aty, jo vetëm Meritoni, se ne kemi parë unë dola jashtë e pash dhe sa skandal ishte Meritoni dhe jashtë, e pash me sytë e mi këtë gjë. E vërtetova këto që fjalët e mia që i thash aty, por Rika është gocë besnike. Ndaj shoqërisë dhe ndaj fjalës vet, jam shumë i sigurt që do të çelëj në fund. Je mirë, po të tjerëve je një gjykues shumë i keq i njerëzve. Nuk e di, mua ashtu më duket dhe do i qëndroj fjalës time. Tani në këtë pjesë do të diskutojmë edhe për 2-3 gjëra të tjera pikante, situata që kanë ndodhur brenda shtëpisë përgjatë këtyre ditëve, dhe një nga situatat po themi më delikate ka qenë dhe pjesa e përmendjes së eskortës nga ana e Ilnisës. Dubajit dhe të gjitha këto gjërat. Nuk e di se si e keni parë ju të tërën, si ka qenë në syrin tuaj. Po Elisa guxon gjithmonë. Elisa nuk e ka fare problem që të ofendoj vajzat në këto nivele, ja ke kërcyer. Po si tha eskorta? Jo, eskorta nuk e tha. Sa ke qenë Dubai, çat ke që kanë Dubai? Dubai shkon blin dhe parfume. E rikujtojmë vetëm pak se çfarë është thënë. Por nuk të jam dhe menje se jenë nominim dhe nuk më intereson. Bravo, Sara, bravo, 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 Dubai bravo, bravo, Dubai bravo, bravo, Dubai. O Dubai. O Dubai. O Dubai. Ty të vje turp që përmen Dubai, se gjithë e kanë kuptuate me qëfar kuptimi e tjeti Dubai. Shumë turp të vje që fletë për femra që shkojnë në Dubai. Turp, kësholloj femre i e di. Tani, këtë ka qenë debati i vajzave. Në qëfar konotacioni ka qenë gjitha si pas te e joni? Tani, se duket e qartë. Ne edhim të gjithë në qëfar konotacioni thuet Dubai, edhe pse... nuk duhet ta marrim dhe aq afër zemrës, por shumë mua më pëlqen shumë të shkoj në Dubai, por nuk është se kam vajtur ende, se nuk kam lekë, e kupton? Është kot, kam shkuar unë. Është kot? Po, ja, e thot Tina, është shumë vap, nuk do ta duroj atë. Në shtëpi ndodhin debate nga më të ndryshme, edhe lidhen disa fjalë deri diku të nën kuptuar apo. Patjetër, dhe Ilnisa nuk është cënime në ditë. Dhe Ilnisa nuk është nga ato vajza që i thot pa një sens të gjitha fjalët që nxjerr nga goja. Pra, e thot fjalën, por ajo që nuk më pëlqen te Ilnisa është që gjatë prime-it mundohet ta rrotulloj dhe ta kthej dhe ta zbusi dhe ta zbukuroj. Pra, ti nëse nisesh për të sulmuar dikë, qëndroj asaj që thua deri në fund. Pra ti thua që Ilnisa sigurisht ishte me konotacion negativ. Javës dhe në prime të rriqet. Të rriqet dhe rrotullon situatën sipas interesit të saj duke futur ca figura letrare të këndshme aty. Ronaldo? Jo, unë realisht, do të thonë se disa ta herë dhe nuk e kuptoj vajzat e shtëpisë që kanë nevojë të ngrihen në këmbë, të revoltohen dhe të mbushin mendjen bashkëtuese për ndershmërinë e tyre. Sot nuk e kuptoj, se ajo revoltua për çfarë në fund të ditës?
kujt i intereson dhe pse duhet t'i japësh llogari nisës. Big Brotheri është një lojë provokimesh. Dhe ato që kanë fituar Big Brotherin din të shkojnë afër fundit, por lën gjithmonë vend për justifikim. Pra, kjo është loja që bën Ilisa, sa ajo thotë, unë nuk e thash gjase skor, do ti ta kuptosh kështu, kuptoje dashur. Kjo është e Big Brotheri dhe kështu e shoh një lëvizje të zgjuar. Pra, ndërkohë është Eriola që e vëzhgon. Kjo e vëzhgon lumturisht. Kjo është mungesa e eksperiencës që ka Eriola, pra Eriola mund ta kishte bërë hallën dhe thjesht ja jepte, po pa përmendur termin e vdekjes. Pra kjo është diferenca e Ilisës nga njerëzit e tjerë dhe i lumtë në fund ditës, nëse asaj i djeg. Enxi, un kam parë diçka që secili nga ata, nuk po merrem me emrat përveçëm, nuk e kuptojnë që rëndësinë më të madhe në këtë lojë e ka mënyra se si ti reagon ndaj provokimeve. Përgjigjet që duhet t'i japësh, pra nuk ka rëndësi se sa agresiv është ai që ke përballë. E rëndësishme është mënyra se si ti mbrohesh dhe si reagon ndaj të gjitha provokimeve. Këto sulen me një, domethënë mund të kalojnë dhe kufirin e provokimit që sapo i erdhi pastaj me përgjigjet që japin dhe kjo është ajo që nuk po e kuptojnë akoma. Fation, ti je shprehur që brenda shtëpisë ka një lloj energjie toksike, ka provokime, fjalë të rënda. Si e ke parë ti këtë situatë? Si e ke qenë brenda shtëpisë? Dhe brenda po e them dhe këtu jashtë. Për mua Inisa është lojtarja më e keqe që kanë qenë ndonjëherë në Big Brother. Historinë e Shqipërisë. Po për çfarë arsye? Ata dëgjojmë Ronaldo të lutem, ata dëgjojmë vetëm pak Fationin. Gjykim personal se nuk e di ti ç'a thua, di unë ç'a thua. Ata nuk kanë mund të jesh mua. Mbaj përgjithësi. Okej. Ti faleminderit që je një shoku i mirë dhe më ke vlerësuar dhe më ke dhënë ato përshtypjet tua në Instagram dhe vlerësoj. Po ç'ishte që ironike këtë herë? Atëherë Inisa për mua është një nga lojtarët më të këqija që ka pas ndonjëherë Big Brother, pse do ta them? Sepse është një nga hallgat kryesore në shtëpi për femra që kanë filluar ofendimet shumë të këqija me njëra tjetrën, sepse ka nisi Nisa gjithmonë dhe gocat e kanë ruajtur, e kanë ruajtur, e kanë ruajtur derisa kanë filluar t'ia kthejnë. Dhe ka ardhur një lloj gjë kthe, hidhe prit dhe ka bërë një më duket sikur ka bërë një. Pra mendoj që ka krijuar një atmosferë shumë të keqe. I Nisa për shkakun e kur ishim në shtëpi sa vinte Nisa pap duke sikur vinte një diçka që nuk dihesh e mirë, e kupton? Pra mendon që ajo ka të kaluar limitin e provokimeve. E ka bërë këtë gjë që aty besoj që është një nga faktorët kryesor për këto lajme që kemi parë ne dhe këto zënga dhe këto sherrë dhe këto ofendime kaq të mëdha. Nuk kujtojna. E di pse se shok kështu se para një herë Fationi është një prov vetë që ti mund të mos e kthesh në të njëjtën formë, kështu që mendoj që secili nga ato do të mbajë përgjegjësi personale, sjelljen e mënyrën se si ofendon. E para njëherë më vjen shumë keq për nivelin edukimit që kanë të gjithë, sepse të mendosh që ti po ofendon duke u marrë me seksualitetin, me sa e bëjnë seks, sa e bëjnë me shkëmbim, sa e bëjnë pa shkëmbim, a dha një lop, a dha një lek, a dha flori. Kjo është shumë e shumtuar për njerëz që janë të edukuar, duan merr me këtë gjë. E para. E dyta, Ilisës nuk i shkon me atë që predikon, ky lloj paragjykimi ka që i prapambetur dhe unë do doja shumë që Sara në këtë rast apo dhe vajzat e tjera të mund t'i kthenin përgjigjen e duhur, sepse jam shumë e sigurt që nëse një vajzë i kthen përgjigjen e duhur pa revolt, atë që ajo meriton, Ilisa nuk do të guxojmë. Dhe përgjigja e duhur nuk është ti bësh një hallv, ta viktimizosh, ti pastrosh gjithë imazhin dhe ti jetë mbretëresh Ilisa të nesër. Jo, do që ashtu faktorizohet. Vetë djegësh veten tënde. Po Ilisës ju pastrua imazhi, Ilisa u kullua tashmë. Sepse ka dalë viktim, po thua. Patjetër. Patjetër, sepse merren me një figurë letrare, u mor figura letrare, u bë shumë e rëndë, ata janë të izoluar, e përjetojnë shumë fish, dhe tani Ilisa dhe Meritoni, dy nga njerëzit që kanë ofenduar më shumë, luajtur më keq e tjerë, sot janë dy heronjë shqiptar. Dhe kemi personazhe negativ Vledionën që donë gjithë publiku, Eriolën që donë gjithë publiku dhe personazhe të tjerë, na është dukur Juli dhe Romeo. Kështu që ato do të bëjnë shumë kujdes se çfarë po ndodh, sepse loja do të ndrojë. Kjo ka shumë të drejtë Ina dhe kjo e di pse vjen Enxhi, unë kam studiuar. Banorët që janë futur më vonë në Big Brother, pasi ka lexuar komentet në Instagram që e masakronin Ilisën dhe Meritonin, mendojnë që vazhdon kjo rrjedha që hajta masakrojmë dhe ne këtu brenda se masakrohet dhe jashtë. Por kështu nuk e kanë kuptuar që e kanë bërë hero dhe i kanë bërë, pra nëse kanë dy njerëz që nuk ka munguar në asnjë prime, është Meritoni dhe Ilisa. Po shka të ofendimeve. Që këto merren. Shumë e qartë. Ne në fakt jemi edhe në fund të gjithës. Do doja Fation të të pyesja vetëm kush e banorin ose banorin më të fortë ose atë çka
ti do doje të shihje në, në finale dhe fitues? Të them disa? Është drejta jote. Po si bëhet të shihje ti? Gjithë grupi është shoqni. Tani njerëzit gjithmonë do të mbetet qefi, pa merak, do kenë diçka për të thënë. Jo, vërtet. Një duhet të Rikja, Romeo dhe Juli në finale. Pra, Rike, Romeo, Juli. Nuk e di a do i mbetet shefi tjerë se s'po i mbaj. Fiton Fationi, nuk e di ku shifton. Fitues, po fitues. Nuk e di. Nuk e di, nuk e di Fationi, ah Fation. Jonida, pyetja për ty është kush është banori më i rrezikuar për këtë javë, se kemi 14 banorë në nominim. Unë mendoj që është Vesa. Po finalist ose fitues potencial për ty, ku ke qenë? Është çuditshme Enxhi që për herë të parë nuk kam një ide eksakte se kë mund të shoh në finale, sepse më surprizojnë nga prime në prime. Pra, nëse një prime më pëlqen Juli në situata të caktuara, prime tjetër ka bërë diçka që nuk ndryshon çdo gjë. Nuk më pëlqen. Pra, unë gjykoj pjesën e mënyrës se si ata luajnë dhe sillen me njëri tjetrin. Kështu që besoj që emrat fort kemi Julin, kemi Romeon, mendoja që mund të ishte edhe Ledion apo Djem ka zgjënjur pak me pjesën e sjelljes së asaj që bën. Roza më duket nice, edhe Roza e tepron ndonjëherë me pjesën e provokimit, por kjo është gjithmonë pjesë e lojës dhe prandaj lidha me faktin që e rëndësishme është se si përgjigjen të tjerët kur provokohen edhe mënyra se si reagojnë. Ka filluar më pëlqen Sara tek pjesa e argumentimit të situatës. E parë serum cila Sara, se jemi jo di Sara. Jo koja, Sara Gjordeni. Në disa argumenta ka filluar më pëlqen, edhe pse ndërhyn gjithmonë, ma jepni fjalën se dua të jem edhe këtë pra. I thotë Bardit futu ti e po. Futu e po. Por do të thënë është hera e parë në 3 edicione të Big Brother VIP që nuk kam një ide fikse se si mund të shkojnë në ngjarje deri në fund dhe kjo gjëja më pëlqen realisht. Po mirë, do ta mbaj edhe ndoshta edhe publikun të karikuar se asnjëherë nuk e dihet se çfarë ndodh. Çdo gjë ndryshon. Do duhet që të shkëputemi këtu, jo nidhe. Po Ronaldo. Ta mbajmë Jonitën për drek. Po e mbajmë edhe Jonitën edhe Fationin, të qitë, më le të hanë me ne, nuk ka asnjë problem. Unë të doja shumë që t'ju falenderoj që ishit pjesë e Fan Club. Jonita Liçkolli, gazetare, Fation Kuqari, ish banori Big Brother B3. Shumë suksese për ty. Faleminderit që na ndoqët edhe në këtë pjesë të YouTube. Bashkë këtë dielën tjetër, Rina dhe Ronaldo, ju dua shumë që të dyve. Mirë takofshim. Thank you.